Përshëndetje, miqtë e mi, mirëmëngjes. Ja ku jemi së bashku dhe në këtë fillim dite këtu në të njëjtën orë në një report në emisionin ton të përditshëm Rreze Dielli. Në fakt, Rreze Dielli sot do të jetë plot me hapësira, me momente, me të ftuar, me gjithçka për të cilën ju keni nevojë. Sigurisht që ne minut pas minuti do të jemi bashkë për t'ju thënë atë për të cilën ju doni të dini. Megjithatë, përpara se unë të bëj me dia atë çka ne do të ndjekim sot në Rreze Dielli, dhe duke nisur që nga pjesa e parë me faqet e kulturës, në fakt më duhet të theksoj diçka vërtet e rëndësishme, duke ju referuar një ngjarje vërtet tronditëse për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke ju referuar orës 9 të mbrëmjes me orën tonë lokale në maratonën e Bostonit. Në fund të zhvillimit të kësaj maratone ka ndodhur dy shpërthime të fuqishme, siç raportojnë dhe mediat amerikane. Në fakt, të dhënat më të fundit nga televizioni CNN kanë qenë për dy viktima, mbi 110 të plagosur, ndër të cilët edhe 8 fëmijë, ndërkohë që gjatë gjithë mbrëmjes dhe në orët e para të mëngjesit, të gjitha agjensitë e lajmeve besoi që janë duke informuar të gjithë botën për sa i përket se kush do ta marrë përsipër këtë shpërthim ose këto shpërthime dhe në lidhje me vazhdimsinë dhe gjendjen e të plagosurve. Është një ngjarje që do të ndiqet sigurisht dhe nga televizioni ynë për të dhënë më tepër informacion. Ndërkohë, do të vijojmë tani me Rreze Dielli. Jemi në pjesën tonë të parë këtu, siç e dini tashmë, ku ne i referohemi faqeve kulturore të mediave të shkruara, sigurisht disa nga të përditshmet më kryesore. Të mos harrojmë që zonja Tefta po më pret në kuzhinë, pasi tashmë jemi në javën e dytë të konkursit të kuzhinës, ku të herë kemi një tjetër nxënës nga Shkolla e Hotelerit Turizmit Eugenin, i cili na vjen nga qyteti i Korçës. Ai ka filluar që në ditën e djeshme që të gatuaj duke ndihmuar zonjën Tefta në recetat e saj. Megjithatë, un kam dëshirë të shoh se ç'po ndodh në kuzhinë në këto momente, kështu që pa humbur kohë dua të përshëndes dhe t'i them mirëmëngjes zonjës Tefta. Zonja Tefta, mirëmëngjes, ja ku jemi edhe në këtë fillim dite së bashku. Mirëmëngjes. Çaj Lipton e shoh që e keni përpara, por njëkohësisht besoj që janë edhe përbërësit e recetave të ditës së sotme apo jo? Po, patjetër. E, pa çaj në Lipton nuk fillojmë dot punën, me të vërtetën. Sigurisht. Ambisat në fakt janë duke pritur, duan të dinë se çfarë ju do të bëni në ditën e sotme, edhe pse jemi në ndikimin e konkursit apo jo, Eugeni është duke u bërë gati. Po. Si mendon, mund të themi diçka në lidhje me atë çka do të gatuajmë? Patjetër, patjetër. Ne do të bëjmë si çdo ditë dy receta, të cilat ambisat apo kush do tjetër që na ndjek, do t'i kenë të pasqyruara në grafik, në ekran, dhe janë një recetë është fileto viçi, e cila do të shoqërohet me pure patate, dhe për të cilën neve kemi bërë gati patatet, i kemi vendosur për të zier, gjithashtu do të ketë një përzierje perimesh, apo erzash, si që është seleno, apo majdanozi, piperi zi, e të tjera. Gjithashtu do të kemi dhe një recet tjetër që është shish me mozzarella, ku do t'jenë përbërësit, janë këto shufrat e shishit, djati mozzarella, kungull, karot, nga një, për shumë në një familje prej 2 personash apo 3 personash, gjithashtu domate të vogla dhe qep të vogla. Gjithashtu do të bëjmë edhe një seancë, do ta shohim së bashku me domate pure dhe domate kokër. Këto janë dy recetat që ne do të përgatisim sot për... Kjo është një përgatitje që bashkëpunoj me Eugenin, por njëkohësisht dhe ambisat le të na ndjekin e ta shohin këtë recetë. Zonja Tefta, si të është dukur Eugeni në ditën e djeshme? Na u duk sikur u aktivizua shumë shpejt. Po, është e vërtet. Eugeni është ka filluar, domethënë duket që ka situash iniciativë për të marrë çdo gjë, për të përgatitur çdo gjë. E do ta shohim edhe në ditët se ndoshta është herët apo jo. Po, patjetër. Eugeni, mua më pëlqen buzëqeshja, mua më pëlqen që ka filluar konkurenca në mes shokëve pasi kam biseduar me Eugenin. Dhe thot që unë do luftoj të marrë më shumë pikë se i ndriti. Po,
Mirë, zonja Tefta, atëherë unë po ju lë për momentin që të mbaroni të gjitha ato përgatitjet që ju duhet për pjesën e konkursit të kuzhinës. Unë do të vi pak më vonë, sepse do të vazhdojmë me faqet kulturore të gazetave. Po, dhe ne të presim. E falenderoj zonjën Tefta për këtë komunikim të parë. Është këndshëm kur e nis mëngjesin së bashku, në fakt dhe ne jemi mësuar si një familje që të mos jemi asnjëherë të ndarë nga njëri tjetri. Mirë, do të kalojmë tani tek faqet kulturore të përditshmeve, duke filluar me shqiptarja.com. Të shohim se çfarë argumenti na kanë shkëputur kolegët e gazetarëve të kulturës për sa i përket ditës së sotme. Në faqen 20 gazetës shqiptarja.com na vjen shkrimi me argument baletin nga kolegja jonë Dhurata Hamzaj, e cila ka qenë edhe në ditën e djeshme e ftuar këtu në argumentat e rëndësishëm që ajo sjell për shqiptarja.com. Ëndra e një nate vere në skenë me 100 balerin. Flet koreografi Sukniqi. Kthehen nga Greqia Danilo Zeka dhe Altin Koruti. Balerinët shqiptar 15 vjet suksese në teatrin kombëtar të Athinës. Ëndra e një nate vere, shkruar nga Shakespeare me muzikë të Mendelssohn dhe Berthold, në fund gjitet në teatrin kombëtar të operës dhe të baletit. Koreografi Sukniqi rrëfen ardhjen nga Athina të balerinëve të famshëm. Njëkohësisht kemi këtë shkrim të shoqëruar dhe me dy foto të balerinëve shqiptar, të cilët janë solistë vërtet shumë të rëndësishëm në teatrin kombëtar të Athinës, Danilo Zeka dhe Altin Koruti. Vijojmë në pjesën e poshtme të kësaj faqe, e pra të faqes 20, në shqiptarja.com, ku ndërrojmë argument, kalojmë tek qyteti Gjirokastrës, tek trashëgimia jonë kulturore, një qytet i cili mbrohet nga UNESCO-ja. Rreziku, ndërtimet pa leje në Gjirokastër sfidë për UNESCO-n. Afro një vit më parë, komisionerja e UNESCO-s Eleni Maestrou kritikoi pushtetin vendor dhe qendror për lejimin e ndërtimeve pa leje, sidomos në zonën muzeale të qytetit të Gjirokastrës. Do të vijojmë me një tjetër shkrim, me një tjetër argument tek shqiptarja.com, që ka në qendër të vetë artet pamore, konkretisht skulpturën. Një intervist me Maxim Bushin, i cili shprehet si na gënyen për konkursin e Ismail Qemalit. Pranvera Art 4, 65 artistët japin para nga xhepi për projektin e Ministrisë së Kulturës. 30.000 lek i vë Salishi Jaku, 30.000 kujtim buza dhe kështu me radhë artistët japin lek nga xhepi për një projekt kulturor që ka dal nga zyrat e Ministrisë së Kulturës. Ja pse ka rezultate të hidhura në artet figurative. Ky shkrim është i shoqëruar dhe me një foto të monumentit Ismail Qemalit dhe një fotografi e skulptorit Maxim Bushi, i cili shprehet në lidhje me këtë çështje problematike. Vijojmë pak më poshtë. Jehona, shkatërimi i freskeve të Onufrit, denoncimin në të famshmen Archaeology. Revista e famshme amerikane Archaeology e botuar nga Instituti Amerikan i Arkeologjisë ka botuar në numrin e prill-majit një artikull mbi dëmtimin e freskeve të famshme të Onufrit. Dhe një shkrim i shkurtër në lidhje me teatrin. Gjaku i Arbrit, drama e Fadil Krajës në teatrin e Metropolit. Kemi përfunduar me të përditshmen shqiptarja.com, do të kalojmë tek gazeta Shqip, ku në ditën e sotme i referohemi suplementit ndryshe me argumente të cilët janë vërtet të vlefshme për të gjithë ne, për sa i përket dhe aspektit shëndetësor mbi të gjitha. Dietat, disa mënyra për të mbajtur nën kontroll urinë. Dëshironi të shliroheni nga e mallkuara uri, por nuk dini se si, për këtë ekzistojnë disa mënyra dhe ushqime të cilat do t'ju ndihmoni në shmangjen e këtij problemi të madh. Por kryesoria është që të hani me zgjuarësi dhe të mos bini më pre e një rrethi vicioz. Në pjesën e sipërme të kësaj faqe të suplementit ndryshe shohim dhe disa shkrime ose argumente të tjera që do të gjejmë në faqet në vijim. Psikologji, fantazitë seksuale të femrave. Veshka artificiale, shkencëtarët arrin ta prodhojnë në laborator. Historia, pikat e kthesës ose kur bota ndryshoi. Janë disa shkrime të shkurtra që ju do të gjeni në faqet e gazetës Shqip në suplementin ndryshe. Do të vijojmë tek e përditshmja Panorama, që këtë herë na sjell në vëmendje një nga personazhet e shumë diskutuar, i cili është Leonard Bombai, na vjen më së fundmi me një botim të tij.
Në faqen 18 të faqes kulturore pra të gazetës Panorama, mund të shkëpusim Vipat rrëfehen si fëmijë në papafingon e Leonard Bombajt. Berisha, Rama, Gjebreja, Gaçe u përgjigjen pyetjeve mbi adoleshencën, drogën, dashurinë, Zotin. Artisti boton librin me intervista të 22 figurave politike. Shohim këtu një foto të Leonard Bombajt dhe një pamje të kopertinës së librit të tij Papafingo me foto të disa nga personazheve të cilët ai u ka marr opinionin në lidhje me adoleshencën e tyre. Vijojmë me faqen 19, jemi përsëri tek i njëjti argument. Shprehet kreu i Partisë Socialiste Edi Rama tregon sekretet nga vitet e fëmijërisë, ngjarjet më të rënda. Humbja e babait dhe sëmundja e gregut, i mbir asnjë privilegj si bir politikani, gjatë verës e çova të punojnë në ndërmarrjen e gjelbërimit të bashkisë. Kreu i PS-s Edi Rama tregon sekretet nga vitet e fëmijërisë. Shohim dhe një foto të liderit socialist të shoqëruar me këtë shkrim në faqen 19, pra faqe kulturore e të përditshmes Panorama. Do të vijojmë përsëri në faqen 21 tek e njëjta gazetë. Do kalojmë te trashëgimia kulturore, raporti ndërtime pa leje të regjistruara si monumente, mungojnë specialistët, po shemben shtëpitë e braktisura, të motivohet kthimi i banorëve. Një shkrim nga Alma Mile. Shtimi i ndërtimeve pa leje është shënjimi i tyre në hartë si monumente të kategorisë së dytë. Mungesa e specialistëve, fondeve, planeve të veprimit është një moskoordinim i punëve. Inspektimi më i fundit i IKOMOS në Berat dhe Gjirokastër, në dy qytete që mbrohen pra nga UNESCO. Dhe një shkrim i shkurtër në pjesën e poshtme të pra të faqes 21 në të përditshmen Panorama. Skandali i Valshit botohet nga revista Archaeology. Shkatrimi i freskeve të Onufrit tashmë ka marrë për masa ndërkombëtare. Revista e famshme Amerikane Archaeology e botuar nga Instituti Amerikan i Arkeologjisë ka botuar në numrin e prill-majt një artikull mbi dëmtimin e freskeve të famshme të Onufrit në kishën e Shënë e Premtes në Valsh të Elbasanit. Kjo ka qenë gjithçka e shkëputur nga gazetarët e kulturës në të përditshmen Panorama. Kemi mbritur tashmë te gazeta Shekulli, ku në qendër të shkrimeve në faqen kulturore kemi gjuhën shqipe dhe gjithçka që diskutohet me ndryshimet rreth saj për sa i përket gjuhës standarde. Fjalori elektronik i Shqipes është edhe me Z. Përdoruesit e Shqipes, duke u nisur nga formati elektronik i fjalorit të hedhur në qarkullim, i drejtohen internetit. Por a është kjo e vetmja vepër në qarkullim e llojit të një fjalori shpjegues të Shqipes? Në qarkullim është edhe një fjalori i emërtuar fjalor shpjegues elektronik. Në mos qofsha gabuar, është format elektronik i përgatitur nga qendra për edukim dhe përparim në Kosovë. Do të vijojmë me pjesën tjetër, ky fjalor përmban 48.000 fjalë dhe fjalori ndihmon ndjeshëm të huajt për nxënjen e gjuhës shqipe. Në formatin audiovisiv, pra dëgjimor dhe pamor, fjalori rrit ndjeshëm spektrin dhe numrin e përdoruesve në internet. Në krahun e djathtë të faqes 19, pra të faqes kulturore të gazetës Shekulli, mund të gjejmë një argument në lidhje me teatrin. Gjaku i arbrit bën thirrje që rënja të mos harroj, që rinia të mos harroj traditat. Tragjedia Gjaku i arbrit e autorit Fadil Kraja me regji të Besford Berberit vjen premier në sallën Shakespeare në teatrin e Metropolit sot në ora 19. Dhe kemi mbërritur tek e përditshmja MAPO, ku si argument mund të shkëpusim Gjenerata Ypsilon, një studim në lidhje pra me Gjeneratën Ypsilon të rinjë që nuk kanë besim tek shteti. Dyshime, frikë dhe filozofia e të rinjëve që po mësojnë të jetojnë pa garanci për shkak të krizës së shtetit në mirëqenies. Një studim në Britaninë e Madhe tregon prirjen individualiste dhe mosbesuese të rinjëve të lindur pas vitit 82. Sondazhet angleze tregojnë se si më të rinjtë janë më pak armiqësor me emigracionin, më të favorshëm për barazinë gjinore dhe të drejtat civile, përfshirë dhe bashkimet midis homoseksualve. Kemi të bëjmë me një brez që në vend të unitetit të vendosur nga kufit gjeografik preferon ato që buron nga interesa të përbashkëta. Dhe një tjetër shkrim që përmbyll argumentet kulturore të përditshmes MAPO, kthehemi sërish tek gjuha shqipe, shprehet Seit Mansaku,
nuk do të ketë standard të ri, ai 72 nuk ka dështuar. Shohim dhe një foto të profesor doktor Said Mansaku, të cili shprehet në lidhje me këtë argument. Gjuha Shqipe. Mbahet sot takimi i këshillit të ndër akademik të gjuhës Shqipe. Antari i saj, Said Mansaku, thot se do të diskutohet dhe merret vendime për ndryshimet e disa rregullave drejt shkrimore. Kemi njëkohësisht edhe disa sqarime për sa i përket asaj se çfarë është këshilli ndër akademik dhe ndryshimet në drejt shkrimin e gjuhës Shqipe. Miqë të Rreze Dielli, këto kanë qenë argumentat të shkëputura në fakt të përsa i përket faqeve kulturore të ditës së sotme. Kemi parë me vëmendje të çka na kanë sjell gazetarët tanë të kulturës, kolegët në këto të përditshme më të lexuara. Në fakt ju mund të edhe mund të referoheni përsa i përket gjithçka që do të lexoni në këtë ditë dhe mund të merrni më tepër informacion nga gjithçka ne ju referuam. Tani do të ndrojmë sërish argument dhe fati është një moment vërtet shumë i rëndësishëm për të cilin në mëngjes ne kemi nevojë që të marrim pak optimizëm dhe të shohim se ku duhet të jemi të kujdesshëm. Kështu që është momenti të dëgjojmë lëvizjet planetare dhe këshillat që na japin planetët në lidhje me shenjën e horoskopit së cilës ne i përkasim. Do të fillojmë pa humbur kohë me shenjën e parë, me Dashin. Për të gjithë të lindurit në shenjën e Dashit, fal ndikimit të madh të planetëve, jeta në çift do të jetë edhe më e bukur në ditën e sotme. Do të kaloni momente romantike dhe sensuale, fal të cilave do t'ju duket vetja si në ëndër. Beqarët do të jenë të turpshëm, por në momentin që një person interesant do t'ju afrohet, mund të harrojnë gjithçka dhe t'ju dalë turpi. Do të kalojmë tek shenja e dytë, tek Demi. Dem, duke filluar që sot nuk do të mendoni më për ato që keni kaluar, por do të tregoheni larg pamës dhe mund të merrni vendime për të ardhmen. Edhe për beqarët pritet të jetë një ditë premtuese dhe e mbushur me takime vërtet të rëndësishme ku mund të takojnë dhe fatin e tyre. Vijojmë me të lindurit në shenjën e binjakëve, pra kalojmë tek shenja e tretë. Për binjakët sot mund të themi që marrëdhënia me partnerin do fillojë të përmirësohet mjaft në këtë ditë. Të dy do të toleroni shumë dhe do të bashkëpunoni për gjithçka me njëri tjetrin. Personat të cilët janë ende vetëm dhe nuk janë pjesë e një lidhje, do të kenë sukses në dashuri dhe më në fund nuk do ndjehen më të vetmuar. Zemra mund t'ju rrahë më fort në ditën e sotme. Nga binjakët do të kalojmë tek ata që kanë lindur dhe i përkasin shenjës së gafores. Pra jemi te gaforja. Gafore, klima në çift do të ngrohet mjaft gjatë këtij 24 orësh, pra gjatë kësaj dite. Në disa momente pasioni do të rindizet dhe më pas do të kaloni çaste të zjarta me partnerin ose partneren tuaj. Planeti Venus do ndikojë pozitivisht tek jeta e personave single. Do të jeni më të hapur ndaj përvojave të reja, prandaj guxoni. Do të ndalemi tek Luanët tani, pra pasi kemi kaluar shenjën e gafores, do të vijojmë me Luanët. Planeti Saturn, Luan, do t'ju ndihmoj të kaloni një ditë më të qetë dhe të mbushur me emocione. Ju dhe partneri do t'jeni një ekipi fort dhe do të flisni për gjithçka, pa dorashka. Beqarët do kenë flirte me shumicë, por nuk do të kenë mundësi të kryojnë lidhjen që kanë dëshëruar, pra ju duhet edhe pak kohë Luan dhe beqarë. Ndalemi tek Virgjëreshët. Virgjëresh, nëse jeni në një lidhje, pra jeni në jetë në çift, duhet të gjeni mënyrën e duhur për t'i thënë diçka delikate partnerit tuaj. Shmangini debatet e ashpra. Nëse keni kohë që po kërkoni një person të veçantë, sot do të keni mundësi të mëdha për ta gjetur. Kjo është për sa i përket njerëzve të palidhur. Shikoni me kujdes në çdo vend që të shkoni, pra duhet të jeni më vëzhgues sot ju Virgjëresh që nuk jeni në një lidhje. Kalojmë tek Peshorët. Peshore, dita e mbushur me surpriza dhe kënaqësi do të jetë kjo e sotmja. Për ata që kanë shumë kohë bashkë, mund të merret dhe një vendim i rëndësishëm. Beqarët nuk duhet të tregohen të turpshëm, sepse në këtë mënyrë nuk do të gjejnë dot atë që aq shumë janë duke kërkuar. Pra sot kërkohet më tepër guxim nga Peshoret. Kalojmë tek Akrepi. Akrep, planeti Venus do të mbrojë jetën tuaj sentimentale sot. Do qëndroni më shumë kohë pranë atij që dashuroni dhe do t'i harroni mosmarrëveshjet e vogla që keni pasur deri më tani. Beqarët duhet të bëjnë kujdes kur të joshin.
Jo të gjithë personat kanë të njëjtin tip dhe jo të gjithë janë njerëz të mirë, pra duhet jeni më të kujdesshëm akrep. Kalojmë tek shigjetarët. Shigjetar dita e sotme do të jetë shumë e ndryshme për persona të ndryshëm. Nëse keni pasur një lidhje problematike, do të ketë një ndarje, por që do t'ju bëjë të ndjeheni më të qetë. Ata që kanë një lidhje të fortë do të vazhdojnë të përjetojnë emocione të njëpasnjëshme. Ndalemi tani nga shigjetarit e këtë lindurit në shenjën e Britsjapit. Britsjap. Do të ndjeni të vetmuar gjatë kësaj dite sepse partneri nuk do t'ju kushtoj vëmendjen e duhur dhe nuk do t'ju japë rëndësinë që ju takon. Para se ta gjykoni atë, pyeteni cila është arsyeja e kësaj sjellje. Beqarët nga ana tjetër do kenë një ditë të mbushur me lëvizje dhe plot me takime interesante dhe të rëndësishme. Vijojmë me ujorët. Çfarë kemi sot për ujorët? Mund të themi që ata do të kenë disa incidente të vogla midis vetes së tyre dhe partnerit, por gjithçka do të rregullohet shumë shpejt. Humori juaj do të ndryshojë ujor dhe për këtë arsye mund të ndodhin edhe mosmarrveshjet, pra do të jeni ju shkak dhe luhatjet tuaja të humorit. Për beqarët mund të themi që nuk do të mungojnë flirtet, por në përgjithësi dita do të ketë emocion dhe ndryshime. Dhe kemi mbërritur në fund tek shenja e peshqve. Peshq, fal ndikimit pozitiv të planetëve, nuk do të keni as pak probleme dhe vështirësi në jetën tuaj në çift në ditën e sotme. Gjithçka do të ecë si gjithmonë, si për herë kur është pozitive. Personat të cilët janë ende të palidhur pra beqar, do të marrin disa propozime të veçanta nga të cilat duhet të përfitojnë sa të mundin. Dashuria do të lindë pak nga pak. Ky ka qenë edhe fati miq të Rreze Dielli për sa i përket kësaj dite, kishte këshilla të ndryshme për shenja të ndryshme në lidhje me jetën në çift dhe me momente të tjera të rëndësishme. Përpara se ne të kalojmë në linjën tek redaksia e informacionit, dua që edhe një herë së bashku të shohim se çfarë po ndodh në kuzhinë me zonjën Tefta. Zonja Tefta. Po. Jeni duke u përgatitur, shohim dhe Eugenin aty. Eugen, të përshëndesim. I aktivizuar. Po, jeni duke bërë gati vendin e punës, apo jo? Po. Si gjendet e Eugeni me kuzhinën? Po i gjen siç duhet ato mjetet e punës? Është bërë gati për recetat? Hë, Eugen? Gati. Je bërë gati, jo? Gati është. Zonja Tefta, duhet të jesh e lumtur që ke një asistent të tillë, apo jo? Po, jam shumë e lumtur jam. Mm-hmm. Po, mendoj që nuk duhet të flasim para kohe. Po? Hë? Ta lëm Eugenin të aktivizohet, kështu siç ka filluar në ditën e parë dhe unë shpresoj që... Po. Madje kam edhe pak frikë se mundet që të më spostoj fare dhe të marri punën në dorë. Është shumë i angazhuar. Eugeni është një djalë që shkon pas asaj që ju kryeni. Mirë, zonja Tefta, ose i bëjnë ta korçarët, se janë shumë të shkatët. Po. Do të shihemi pak më vonë, po ju lutem që të përfundoni me përgatitjet e çdo gjëje që keni aty përpara.